Grida Duma nuk legjopa i thënë Berishës, ishe rufepritja më e madhe mbi zyrën e Bashës. Grida Duma mbajti fjalimin e saj sot në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike dhe kishte një lumë ankesash dhe kritikash ndaj Sali Berishës. Ajo gjithashtu i konsideroi të pafalshme foltoret e Sali Berishës pasi sipas saj janë manipulatore totale të ndjenjave të demokratëve për interesat e tij. Duma e konsideroi aktualisht Berishën të keqen më të madhe të Partisë Demokratike. Ai nuk e shlyen dot fajin se nuk e hapi gojën 8 vjetërisht, por e mbrojti Bashën nga çdo vranësirë e motit ton politik. Basha ishte zgjidhja e tij e paprekshme, Berisha ishte rufepritja më e madhe mbi zyrën e Bashës. Ai nuk e shlyen dot fajin me abuzimin e ndjenjave që ka bërë ndaj demokratëve me foltoret e tij anti-amerikane. Berisha ka humbur të drejtën për të qenë drejtuesi moral i kësaj partie, ashtu si ka humbur të drejtën të jetë kritikuesi i kësaj partie. Mos merremi më me Berishën, ta lëm atë në shejtanin e vet. Udhëhiq Lulzim Basha dhe do të kesh mbështetjen time, por në rastin e parë që do të bësh gabim, do të kritikoj hapur. Ka thënë Duma.